Prej disa kohësh në stadiumin Erito Kuksit, punimet janë ndërprerë në tribunën perëndimore dhe janë përqendruar në ambientet e brendshme të tribunës qendrore. Kryetari i bashkisë dhe presidenti i Kuksit, Safet Gjici, u shpreh se punimet në stadium po ecin sipas një rishikimi të projektit, ndërsa pret nga qeveria dhe Federata Shqiptare e Futbollit, si bashkëfinancuese e projektit, alokimin e fondeve të planifikuara për kontratën shtesë. Punimet po vazhdojnë edhe krau perëndimor që thonë ju janë bërë kolonat, dhe thjesht tani është një diçka me projektin, sepse ne kemi kërkuar që pjesa mbasi të bëhet shkallarët, të bëhet dhe hoteli për sportistët. Fondet e federatës akoma si ka lëvruar, pra ka dhënë pjesë në vetë qeveria, po federata ka disa procedura muajfën kur i vin fondet shtator. Gjici foli gjithashtu edhe për grumbullimin e ekipit të Kuksit në Tropoj dhe për përgatitjet për ndeshjen e parë të kupave të Evropës. Po përgatitën mirë, edhe si pas bisedë që kam pas me Tranja e Gega, janë shtu dhe disa lojtarë të ri, si që dini dhe ju tashmë. Presim edhe një mbrojtës, një qendër mbrojtës, ndoshtë të ka ardhe sot, ose nesër, të dy ditë, dhe kompletohet gjithë ekipi. Favori jonë është që lozim në Shqipëri, lozim në Tiranë, edhe po e studioj mirë si ekip, nësa me informoj Gega, dhe shansët jenë për të kaluar.